Qysh thiri më? Ermal. Ermal, a e nje do njetë Ramadanin? Jo, valla. Se ke pos, qa jemi e prosjën ti? Aktor po pretendoj më bo. Po, a? Nuk e ke pos një film do njetës? Valla, jo. Po, normal sa jo këngtore është, po? Nuk ko problem. A e ke ndëgju albumin e 403 shumë? Ti so prej kongve? Një që e ko kombinime një femën. A, po? Po, po. Qa jo është do njeta? A Veneta është do njeta që është do këtë mu po? E madhe, e gjotë, e bugur, e jeshme. Qa kështë ndru të i do njeta ti? Të do njeta? Na shta shtiklat. E kësha bo me ecpa shtiklat, shtu se shumë e gotë. Tjetër që kësha ndryshu. Së po di i brej bëth tja kësha fry pak. Shtë do këpak ma seksi. Tjetër... Zemë si ma vel, bo, vish një pytje që e kështë bo do njetës. Do njetës? Jebe kurse. Një pyjtje që ka që ta merë menja ty që me pas nolë në rrugë ose më torë dhe rosti, që e kështë dhonë, që e kështë vetë? A, e kështë vetë. Spo dive, për momentin s'kom na ide që e kështë vetë. E kështë vetë, a kështë kalu me mu, bo? A, i jo, bes. Ani, okej, falim derit. A, unë jam Florimi? Florimi. Florim të është të më të pyjtë për donjetë Ramadan, a këndë gjune? Po. Qa ta merë menja për të? Do njëta nëse s'ka boj, aja me 403 e diqka... Po, po, po. A të pëlqen? Po, më pëlqen. A si femën, a si këngëtare? Po, më me thonë dyantë, edhe si femën, paka shumë, po edhe si këngëtare, ma shumë. A, po, a? Të kështë pos mundësin diqka mi ndërru, do njëta, që i kështë ndërru? Nëse tash... E marrë më anë edhe verbalit të thëtë se... Do njëtën e kësha shkurtu pak, e kësha shkurtu kam se e gjatë. Po është problem pak se nga nalë nga portët në ashtu pak probleme të atë në ashtu. Po, a? Qa e kësha bo një pytje do njëtës? Qa e kësha bo një pytje? Direkt? Po, direkt pytje. Qëfarit kishë shefti? Shprej o lirëshëm. O, që shmo shprej lirëshëm, bre se ta është problemi pak edhe ftoftë dhe në ashtu është pak ma shtirë. Ve është apo një pytje nëse ka mundësi, kur të është delirë në i ditë, më artë me pika një kafe, me po më atë. Nuk është pytje kjo, kjo thirje, pytje. Me pytje? Me vedish. Ato me vedë, do njetën? Aha, aha. Po që ka me vedë do njetën, për atë për drisa nuk e një, dhe thotë personalisht nuk e di gjithë sakë se kur është do njeta, që këmë bëndë do njeta, dhe së di që me pytë. A pytje dhe thotë, jë kësha bo, që është jetë asajnë dhe thotë si një yllë. Okej, falënderit. Tung, qa bone? Qa bone ti? Qyshtirë? Lirë qa. Më të vetë, a kënë dëgju në erë për Gjens Merakun? Komë dëgju mas pare në fushatë. Do me thonë hera parë, ka qenë fushatë, a shkënë dëgju për Gjens Merakun? Po, hera parë. Qa do këtë ajty si person, kështu, qa ta mërmenja, a i flenë politika? Nështë ta i flenë, vishë për me i flejtë politika, ma shumë më dështë ma herët më marrë me politikë, jo vishë në ditën e fushatës e temasë. Që e kështë bona i ndryshim Gjencit? Gjencit, nëse do më marrë me politikë, më marrë vishë me politikë, nëse do më marrë me profesion të vetën, vishë me profesion të vetën. A që e kështë bona i pytje? Ja kështë bo, a ka hu ko që ajo fushatë, apo ta ka dhona i përparsin biznesën e tina? Tung. Tung. Qyshtirën. Qëndrem. Qëndrem. Qëndrem, o të abu një pyti, a kënë të gjuhë në erë për e mirë plovën? Ja. A e kënë një në erë zanë zibendit të bu muzikë? Po, e kom një vish për ato së pas në një. E mirë plovë është vokalisti i zanë zibendit, qaj që i kënën? S'ja pas në ditë e mërë. S'ko lidhe, hiqë. Qaj kështë në drut i shka e mirit, me pos mundësi? Kur gjë, se kom një qaqë shumë, veç qaqë se kom një... Po menoj në pomje. I mira, s'ka në mëjme ndryshu. Qa e kështë bu një pytje? Një pytje? A ka me vazhdu aloa, kur ka mu nalë? Falem deri. Tëmë, qështirën? Petëll. Petla. A, petla. Petëll më të vetë, kështu për orë të bajromin, a këndë gjune? Baj, po, po, po. Qa ta merë menja, a të pëlqen orta? Allah, isë ma merë menja kur që hish. A të pëlqen orta? Zdi, se kun pa mëti, për fara jo, se kun fedi që... Si këngëtare? A, si këngëtare, që e kam zaj, jo. Jo, a? Jo, për që kam një shoqe, e kam një shoqe asaj përqin këngë dhe saj shumë. Ani shumë mirë, që e kështë ndru orta, zishka?
Zdi. Nëse e kështë pas mundësi. Së dija së shamë të thonë, qëka është të është. Për një pyetje artës që të sojë në atë nejtë. Artës. A ki kërë. Falënderit. A kënë të gjuhë në herë për Orta Bajramin? Po, më që. A të pëlqen Orta? Pëlqen, po. Si këngëtara? Si këngëtara. Qaj kështë bo një ndryshim të Orta, nëse i kështë pos mundësim? Po, që gjavesh në të vazhder mirë është. Një pytje për Ortën? Plonët e sojtë armë. Falënderit. Tëngë. Tëngë, tëngë. Mi a bo një pytje, a kënë i të gjuhë në herë për Emir Plavën? Emir? Plava. Jo. Zanzibendin, a i kënë të gjuhë në herë të kënu? Zanzibendin. Ja, ja, ja. Jo, a? Për Gjencë me rakën? Gjencën po. Po, a? Me shamirët Gjencë? Gjencë mirët me politikë. Qa ta mermenja, qëfar ndryshime kështë po të Gjencë nëse e kështë posë mundësin? Ndryshim pozitiv, po menaj. Nuk isha mujtë me vlerësu nëse jëmë një... Nuk jëmë farë. Faktori? Jo, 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 jo. Qa e kështë po një pytje Gjencë të shka? Gjencë në kështë përshëndetë. Edhe i kësha thonë, vetëm për para, suksese. Falënderit. A kënë të gjuhë në herë për Donjeta Ramadani? Mala, ja. Jo, është këngëtare, këngënu me 403-shat. Ja, 403-shat një ngojtë shumë që ato, ja. E ka posë një këngë të miksirat me ta bashkë. Së nashë asë më kujtuat me emën. Po, e madhe me të rëbë, e bukër. Me që asë më kujtuat. Po, a për Emir Plavën? Asë për ato jo. Jo, falënderit, tëngë. Për Gjencë me rakën, a këni në të gjune? Po, o, qështë ja. Që e mërmenja, a është të qëllu me Gjencë që mirët me politikë? Se ka for stilin aj për politikë, dhe? Ma shumë për shka e ka, për maneken? Ja, asë për maneken, farë biznismeni, a farë. Që e kështë punë ndryshim Gjencë, diqka? Kur gjo he? Një pytje? Një pytje? Qa kesh bua i mirë diqka për neve në Kosovë me paskon? Falënderit shë. Për Gjencë me rakën, a kënë dëgju? Gjencë me rakën? Po, kam dëgju. Qa kështë boni ndryshim të Gjencë nëse e kështë pas mundësin? Të Gjencë me rakën, veç që kështë dëshru të vazhdoj rrugën që është i ri, është perspektiva dhe eksperti mirë. Qa kështë boni... Ajë do të ketë perspektivë të mirë. Një pytje diqka Gjencë? Po, Gjencët mos të demoralizo. Falënderit. E ashtë pa është e jutja. Falënderit shumë. Berat. Berat, për Emir Plavën, a këndë gjuhë në erë? Jo. A këndë gjuhë Zanzibendi në erë të bu muzikë? Po. A i këngëtari që kënën është Emir Plava. Okej. Okay. Qa i kështë bu një ndryshim diçka Emirit, mas i ta shpenje? Vëlla, ja, i super, është veç letë vazhdanë që është. Diçka në pomi e na ndryshim? Jo, e ka stilin e vetë. Super. Po, a, që e kështë bu një pytje? A ka nëjë sen trej për tina, nëjë album, nëjë sen, nëjë diska trej. Falënderit, shumë Berat.